e seancën parlamentare. Është zhvilluar brenda të gjithë asaj që unë do ta quaja normalitet të jetës parlamentare. Edhe raportimi sot të mi autoritetit të dosjeve të sigurimit të shtetit bën pjesë në atë nevojë për më shumë komunikim publik lidhur me një proces i cili, sikurse në fakt e nënvizoi kryetari ynë i Komisionit Ligjeve, Zoti Manja, nuk kishte ndodhur më parë në Shqipëri. Atë që bëri Zoti Murrizi këtu, duke cituar në fakt pseudonime bashkëpunëtorësh të sigurimit të shtetit, e kam bërë dhe unë shumë vite më parë, vitin 2006, mos gaboj, teksa përsëri në këtë anë të sallës ishin kolegë të djathtë të Partisë Demokratike, e që edhe pse vinin nga Partia Demokratike, e cila lindi si një parti e idealeve të dhjetorit, përsëri kishin mbi supet e tyre peshën e rëndë të bashkëpunimit me një prej shërbimeve sekrete më të ashpra dhe madje gjakatare që njohu gjithë ish bloku komunist. Dhe në këtë këndë vështrim, unë nuk mendoj që ne deputetët ndihmojmë qoftë në transparencën e domosdoshme, por qoftë edhe në atë që ka nevojë sot shoqëria shqiptare. Kemi shumë ndasi mes njëri tjetrit dhe këto ndasi nuk na kanë ndihmuar që të krijojmë një dialog politik konstruktiv, i cili është fakt dhe një prej detyrave kryesore që një vend që aspiron të antarësohet në Bashkimin Evropian duhet përmbush. Nëse i referohemi atyre që quhen kriteret e Kopenhagenit, nevoja për një dialog konstruktiv është domosdoshmëria kryesore e vlerësimit për një demokraci funksionale. Ne mund të bëjmë zgjedhje shumë të mira, 25 prill, pavarësisht nevojave dhe për ngritjen e alibive nga pala humse, apo ata që humbën zgjedhjen tërësi, zgjedhja 25 prillit ishin zgjedhjet më të mira që Shqipëria ka zhvilluar në këto 30 ditë. Dhe dita e zgjedhjeve ishte natyrshëm një fitore demokracisë në këtë vend. Dhe u bë dhe më e bukur në momentin kur pas zgjedhjeve secila prej palëve shpalli fitore. Dhe në fund fundit të gjithë një zëri thanë që brenda në kuti është vullneti i lirë dhe demokratik i qytetarëve shqiptarë. Dhe këtu përfundon. Dhe po, për të rikthyer te dialogu dhe për të rikthyer te ajo që tha Zoti Murrizi, kur unë kam lexuar emrat e pseudonimeve, më pas kam kuptuar që nuk kam ndihmuar që ato të bëhen transparente. Sepse Shqipëria gjatë qeverisjes Partisë Demokratike, nga 2005 deri në vitin 2013, edhe pse ka pasur një përpjekje dhe unë kam qenë nismëtar një akt një ligji në vitin 2006 në kuvendin e Shqipërisë bashkë me një kolegë nga Partia Demokratike të mbështetur nga qeveri partnere dhe kryesisht nuk e fshehej ambasada gjermane aso kohë, ne nuk arritëm dot që të krijonim një institucion si ky që kemi sot. Dhe sot duhet ta pranojmë që autoriteti i cili ka detyrën të bëjë transparencën e dokumentave të sigurimit të shtetit është një arritje shumë e madhe e ligjvënësve shqiptarë që në vitin 2015 e iniciuan këtë institucion. Dhe vërteta është që shumë institucionet të tjera, institucionet e drejtësisë, madje edhe unë kam pasur një komunikim të vazhdueshëm edhe me zonën Sula për para zgjedhjeve, që ne ta vendosim si një ndër kriteret e domosdoshme të dokumentacionit që duhet paraqisin kandidatët për të kandiduar, pra përveç formularit të dekriminalizimit, natyrshëm duhet mendojmë që të kemi edhe një formular tjetër, atë të bashkëpunëtorve me sigurimin e shtetit, por kjo do të jetë pjesë e një diskutimi që do ta bëjmë përgjatë procesit të ri të reformës zgjedhore që ne do të fillojmë më njëherë në legislaturën e re që fillon më 9 shtator.
Dhe du të keni parasysh një gjë, Partia Socialiste e Shqipërisë nuk ka pasur dhe nuk ka kur ndonjë merat që lidhet me këtë çështje. Dhe ajo që është ironia e gjithë këtyre 30 viteve është e vetmja parti që kur ka pasur shumicën në këtë kuvend ka bërë gjën e duhur qoftë për çështjen e transparencës së dosjeve të sigurimit të shtetit, se është ligji që kemi bërë neve. Dhe sot, më në fund, pas 30 viteve, Shqipëria ka një institucion që po bën transparencë. Ka qenë Sali Berisha 8 plus 6, 14 vjetë në qeverisin e do. 5 e gjusë, dakor. Dhe nuk mori kur iniciativën të bënte një kuadër ligjor dhe një institucion të pavarur për ta bërë këtë detyrë. Sa i përket pjesës tjetër, sepse këtu flasim për ata që kanë bërë krimet, por harrojmë të flasim për ata që kanë qenë shtresa e përsekutuar. Dhe një gjë duhet ta dim, që deri në vitin 2013 shumë ishte përsekutuar, vdiqën pa marrë qoftë edhe një këst vetëm. Dhe ndërkohë sot unë jam shumë krenar që Partia Socialiste e Shqipërisë, nëse krahasohet me çfarë ka bërë Partia Demokratike për të ish përsekutuarit, ka bërë shumë më shumë. Ka bërë shumë më shumë. Ka paguar më shumë këste dhe natyrshëm është një përgjegjësi e përbashkët e kësaj shoqërie. Dhe në këtë kënd vështrim, unë mendoj që retorikat politike në këtë sallë apo jashtë sallës që lidhen me qasjen ndaj krimeve të komunizmit apo me transparencën e dosjeve të sigurimit të shtetit, mendoj që ne kemi tejkaluar ditën që kemi miratuar këtë ligj, ditën që kemi ngritur këtë institucion të pavarur, i cili sot merr dhe vlerësimin më të lartë të atyre që janë bashkëkontributorë dhe që nga eksperjenca në vendet e tyre, Gjermania natyrshëm, sepse Gjermania u desh të adresoj dosjet e një shërbimi sekret, sigurisht e Stasi, shumë tashmë. Dhe natyrshëm që është një model që në Gjermani është që ne kemi pasur për qasjen tonë që ta kemi si model. Dhe pseudonimet që Zoti Murrizi lexoi janë natyrshëm përgjegjësi e këtij institucioni që ato të jenë në disponimin e publikut për të kuptuar që dikush që sot e shet veten si një demokrat i madh, të kuptoj që ka qenë dikur një shërbëtor i keq i regjimit. Se ka dhe nga ata jo këtu, po ca që kanë qenë këtu, që nuk kanë qenë thjesht vetëm bashkëpunëtor të sigurimit të shtetit në Shqipëri, po kanë qenë bashkëpunëtor edhe të shërbimeve tuaja, që në një farë mënyre besoj që janë po aq të dënueshëm. Dhe në këtë kënd vështrim, ne duhet të kemi më shumë maturi, duhet që këto çështje të diskutojmë me përgjegjësinë të qenit ligjvënës i shtetit shqiptar, a duhet kemi bëjmë përmirësime të kuadrit ligjor, natyrshëm. Gjithmonë ka një mësim nga procesi ligjvënës, që asnjëherë i ligj nuk mbetet gjithmonë i mirë nëse ai ligj nuk përmirësohet gjithmonë me problematikat që hasë rrugës. Kur një çështje ky ligj nuk e zgjidh, ligjvënësi prandaj është aty për ta përmirësuar ligjin. Dhe lidhur me çështjen tjetër se që kolegu im i nderuar Zoti Murrizi përmendi, e që lidhet me vivimin që ecim përpara të reformës në drejtësi apo për problematikat që lidhen me funksionalitetin e shkollës magjistraturës, unë nuk mendoj që ne kemi një shkollë magjistrature të dobët, përkundrazi, ne kemi një shkollë magjistrature shumë të mirë. Në fund fundit ne shqiptarët, edhe pse gjithmonë kemi prirjen se ne kemi shpikur rrotën dhe si tillë duhet bëjmë shpikjet tona, jo,
shkolla e magistraturës është modeli i vetëm që kanë pothuajse të gjitha vendet për mënyrën e përgatitjes profesionale të magistratëve. Nuk ka i model tjetër. Dhe në fund fundit, ajo që ne kemi garantuar, është heqja dorë nga smundja 30 vjeçare ose 26 vjeçare, sepse prej 2016 kemi ratuar reformën drejtësi, ku emërtesën në sistem të magistratëve të mos ta ketë më politika. Deri në vitin 2016, teksa miratorim ndryshime kushtetuese, antari i një gjykate apo një prokuror emëroheshin me propozimin e prokurorit përgjithshëm në rastin e prokurorit apo të Këshillit të Lartë të Drejtësisë në rastin e gjyqtarëve, ku kryetari i Këshillit të Lartë të Drejtësisë ishte presidenti. Dhe antarët e gjykatës lartë apo antarët e gjykatës kushtetuese votoheshin këtu në kuvend. Dhe dashur kolegë që ta dini, ka pasur këtu në këtë kuvend dekretet të presidentëve të Republikës të ndryshëm, edhe të zotit Topi, edhe të zotit Mojsiu, që majorancës asaj kohe nuk i pëlqente dekreti, nuk votoi antari gjykatës. Madje shkonte idiotësia institucionale deri në pikën që nuk hynte për votim dekreti. Edhe pse dekreti kishte ka një afat kohor. Nuk mund të sigurisht po aq e papranueshme në aspektin e interpretimit kushtetues ishte edhe qasja tjetër që presidenti i Republikës nuk i pëlqeu rënditja e Këshillit të Emërimeve në Drejtësi, ishte detyruar të zgjidhte një nga tre pare dhe morit katërt. Ndërkohë që ligji është shumë i thjeshtë, shumë i qartë. Dhe në këtë këndë vështrim, unë mendoj që ne jemi bërë gjën e mirë dhe gjën e duhur. Që ne politikanët nuk kemi më punë me emërimin e antarëve të sistemit gjyqësor apo të atij të prokurorisë në këtë vend. Dhe natyrshëm është që kuvendi i Shqipërisë duhet të vazhdoj të mbështesi formësimin e institucionet e treja, apeli im publik për gjithë ato jurist shqiptarë që kanë 15 vjet eksperiencë profesionale dhe që përmbushin gjitha kriteret e tjera të aplikojnë në vakancat e shpallura nga gjykata e lartë. Por, antarë gjykatës kushtetuese, janë tre vakanca të cilat nëse aplikantët do të aplikojnë në kohë dhe sigurisht përmes një procesi që vetingu që Këshilli i Emërimeve në Drejtësi do bëjë, ne të kemi mundësinë që gjykata jonë kushtetuese të jetë me 9 antarë në kohën e duhur, teksa fatmirësisht kemi parë vendimet para gjykatës kushtetuese. Besoj që ishte shterus vendimi i gjykatës kushtetuese për gjithë dilemat që kishim, që Presidenti i Republikës nuk mund dalë mbi kuvendin e Shqipërisë kur bie fjala për dekretet e antarëve të Këshillit të Ministrëve. Presidenti i Republikës mund të ketë mendimet e tij, mendimet do t'i shprehë në një dekret dhe në një dokument bashkëshoqërues, por në fundit është kuvendi ai që shpreh. Dhe ndërkohë që besoj që të gjithë e dimë që kuvendi i Shqipërisë ka një proces shkarkimi për Presidentin e Republikës. Procesi i shkarkimit certifikohet vetëm nga ana e gjykatës kushtetuese. Dhe ja pra, një hap tjetër i nevojës për funksionalitet të gjitha strukturave të një sistemi drejtësie funksional. Gjykatë kushtetuese, gjykata e lartë, nivellet e gjykatave të apelit, qofshin administrative, qofshin civile, penale dhe pa ashtu nivellet para dhe natyrshëm kemi bërë ato që pak vende ka bërë, që kemi krijuar edhe një sistem prokurorie tërësisht pavarur ku parimi pavarësisë së funksionalitetit çdo prokurori mendoj që është themeli i garancisë për të pasur sa një track record apo një regjistër dënimesh penale të tilla që të përmbushim pritshmëritë e partnerëve tan, sikur janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian. Dhe besoj që leksioni i sekretarit Blinken përkundrejt gjithë atyre që kanë bërë çdo lloj përpjekje për të penguar reformën drejtësi, është një leksion që
mendjen në kokë duhet ta ketë secili të plot që partnerët e Shqipërisë, së Bashkuarat Amerikës dhe Bashkimi Evropian janë pikë spari aleat të Shqipërisë dhe të shqiptarëve. Dhe natyrshëm duan që një sistem drejtësie i pavarur të garantojë edhe një shoqëri sa më të barabartë dhe sa më të drejtë kur bie fjala me respektimin e ligjit. Shumë faleminderit.